Do të thënë, isha në moderimin i takimit cili nuk ka qenë me median dhe për median, por ka qenë me studentët e fakultetit juridik të Universitetit Luigi Gurakuqi, edhe për faktin që Zoe Dumani kishte studiuar në këtë universitet. Dhe si thosh, takim me studentët dhe citimet kanë dalë kryesisht nga pyetjet e studentëve. Kam parë shumë pasaktësi, do të Kolegitarinit. thënë, gjatë këtij raportimi dhe është e kuptueshme kur nuk e ke median nga fillimi prezent, ndodhin edhe këto lloj historie, po mesazhi korrekt më duke ai cituar me shkrim që drejtohet studentëve që qëndroni idealist në çështjen e integritetit, ku bëri një përmbledhje të punës të këtij institucioni që duhet të thënë që ka 4 vjet tashmë që është krijuar dhe ka vetëm një vit që është funksional. E di që debatet për SPAK-un do të shkojnë, do vijnë gjatë, do ketë kundërthënie, po çështja është kjo që do të gjykuar në një dy plane, mendoj, në planin e përgjithshëm dhe në planin e çështjeve të veçanta. Dhe në planin e përgjithshëm pyetja është kjo: a jemi më mirë me SPAK-un? Do të thënë, a është më mirë që vendi e ka SPAK-un apo është më keq? Unë besoj që këtu do shumica e njerëzve, po besoj që shumica dërmues do të thotë që ky institucion po. Do të thënë është institucioni i duhuri sepse kultura e pandëshkueshmërisë që ka qenë, si thua, e konsoliduar nuk është më. E kultura e frikës në thonjza ose pa thonjza tashmë është ngjitur. Për çështjet veçanta diskutojmë sepse nuk bëjmë fjalë që kemi një institucion perfekt. Në kuptimin e citimeve nuk më duket saktë gjëja sepse pyetja ishte çfarë do të arrish në 5 vitet e ardhshme si një student, do mjaft impresionuese besoj për cualitetin e pyetjeve që bëri. Dhe i tha që në 5 vite dua të thyej mitin e pandëshkueshmërisë. Do të thënë nuk ishte që Po ju marrë dhe një konfirmim tjetër që bëri lajmin dhe jehonën e medjave sot, kur u pyet me gjas për Edi Ramën, Ilir Metën, çështjet caktuara që janë edhe zhurmë e SPAK-ut, tha që rëndësi nuk kanë emrat, por provat. Këtë mund të ma konfirmoni, besoj. Jo taman në këtë pyetje. Pyetja ishte shumë direkte, pa i tha që unë nuk flas për çështje konkrete, por dua të them një gjë, që dhe çështjet që janë përfolur që nuk janë të regjistruar, janë të regjistruar dhe SPAK-u po e heton, dhe nuk foli për çështje konkrete. Konkrete.